shqiptar që është në minorancë, e curie ti politike, ajo kompleksiteti situatës brendshme, ajo gjykimi etik i historisë tradhtar dhe eron në rastin e ti nuk aplikohet. Mund të aplikojë rastin e Shqipërisë, për shembull qendrimet e sa toptanit ose të tjerëve aty mund të aplikohet sepse ka një gjykim historik. Rastin e tij. Edhe në futboll i themi futbollistëve tradhtar. Tregon për një çështje me arsye tim dhe gjykim të palatuar. Po. Ne këtu është prezente gjykim. Përpara se të shkojmë në reklama. Çfarë drejtimi rrezikon të marr Mali i Zi tani me këtë qeveri? Apo nuk do të ndryshojë? Mali i Zi, për mendimin tim nuk rrezikon asnjë gjë. Nuk rrezikon. Absolutisht, sepse gjërat nuk janë as thjeshta. Mali i Zi është antar i NATO-s, ka specifikat e tjera, ka kushtet e tjera. Neve na intereson që Mali i Zi të jetë një shtet stabil. Jo, si na intereson, kjo është sigur. Edhe duhet të punojmë edhe na drejtim, sepse kemi mundësi. Unë nuk shoh asnjë lloj shqetësimi për kundra Zi. Për kundra Zi. Ja do të pyesë Speranca që nuk është e diplomat, zoti Gazi. E kemi kalu fazën e rrezikshme. Është e dekaluar dhe me këtë qeveri dhe pse themi që ka qenë një rrezikshmëri këto 3-4 muaj të fundit edhe para zgjedhjeve. Tani jemi në një situatë rrezikshme. Rrezikon, shikoj, para një për sa i përket NATO-s ka një marrëveshje dhe një pakt me Shtetet Bashkuara. Thyerje paktit do të ketë pasojat, po e them, jo të papëlqyeshme, po të mërshme, duke u nisur dhe nga mënyra se si funksionojnë Shtetet Bashkuara si superfuqi. E dyta, rrezikon diçka. Janë disa variabla. Nëse Rusia ja del të dal triumfuese dhe të konfiguroj një Rusi së bashku me 18% të teritorit të Ukrajinës, do të jetë e prirur të inkurajoj, të precipitoj situatën në Ballkan dhe mund të ketë trazira të brendshme me karakter social-politik, pra ndarje antagonizëm ideologjik. Pra mund të ketë kriza ose turbullira të brendshme që mund vinë via Serbis, ose deri diku Republika Serbska, ke parasysh që mund jetë frymëzuese, mund të ketë një situatë krize të rëndë sociopolitike. Dhe kjo nuk do të ishte mirë për një shtet të vogël, i cili është ka dhe një ka një pozicion gjeografik shumë të volishme, siç e tha dhe zotria pak më parë. Okej, Esmeralda, ajo çfarë mendoj që është më po, më falni. Jo, doja thjesht të pyesja, a mund të tentoj Rusia, po themi një destabilizim? Ajo çfarë rrezikon Mali i Zi në këtë mënyrë dhe prandaj kam shtypjen ishte edhe presioni jashtëzakonshëm. Tash, domethënë, dhe tani kur e lexoja para se të bëjë qeveria, më dukej pak ndoshta edhe spekulim mediatik, por tashmë duket që është absolutisht një angazhim i jashtëzakonshëm me të gjitha format dhe mënyrat i Serbisë për të pasur mekanizmin e saj brenda qeverisë për të krijuar sa herë ti interesoj, qoftë për rastin e Kosovës, qoftë për Bosnjës që të marrë diçka, se duhet të destabilizoj diku për të përfituar diku tjetër. Dhe kështu me këtë, ka marrë dhe një mekanizëm, kishte Dodik në Republikën Serbska, i cili tashmë më shumë ka deklarata se sa po ka veprondo dhe i duhet dikush tjetër që të veproj. Dhe tani ka Malin e Zi, ka qeverinë e Malin e Zi. Pak si me humor ndoshta. Malazezet ndryshojnë kur janë pa pushtet dhe kur hypin pushtet. Kur shkojnë në pushtet, po këta e dashurojnë shumë pushtetin dhe kanë shumë problem pasaj. Janë bën kompromise të rëndësishme për mos me lanë pushtetin. Nëse i referohemi që farë ndodhin në 2020-ën pak e vështirë, pra ndaj mua më shqetson, sepse jemi, do me dhe në 2020-ën, ra qeveria për genocidin në Srebrenic, sepse nuk pranonin të ndëshkoni ministrin e drejtësisë. Imagjino që të kërkohet pak më shumë, e t'ju jepet pak më shumë mbështetje të dy drejtuesve të koalicionit. Dhe mendoj se këtë, dhe gjëja pastaj që është më problematika, që e përmendi edhe zoti Gashi, për mua është regjistrimi i qytetarëve. Regjistrimi do të shtyhet, sepse... Se do shtyhet? Serbia do shtyhet në një muaj, po, e ka thënë kryeministri Spajç dhe koalicioni ka rënë dakord ta shtyjnë me një muaj. Unë besoj se do shtyhet edhe më shumë, sepse Serbia kishte nisur fushatën e saj të hapur dhe underground, sepse prandaj pyeta, diferenca është vetëm 10% mes serbëve dhe malazezëve. Problemi nuk është qeveria sot, problemi janë regjistrimi i popullsisë. Imagjino po të përmbyset ky rezultat, pra që të jenë 40% serb edhe 30 malazez, çfarë ndodh me Malin e Zi? Kërkojnë referendum, me referendum do të bashkohemi me problemi i madh është regjistrimi i popullsisë. Mirë. Sfida më e madhe për shqiptarët. Problemi i madh për Ballkanin është
vazhdimi i situatës ideologjike në Beograd. Kur ti nënfutet Serbia? Atë do shkojmë te Beogradi.